Të gjithë kandidatët që duan të ushtrojnë profesionin e mësuesit duhet të dorëzojnë dosjen personale në drejtorinë rajonale të arsimit parauniversitar deri në datën 5 qershor. Ata kanë të drejtë të konkurojnë në tre zyra arsimore. Dosja e kandidatit është thjeshtëzuar nga ajo që ka qenë më parë. Qëllimi i këtij thjeshtëzimi është që të krijohet një shans i barabartë midis mësuesve me përvojë dhe mësuesve pa përvojë. Pra janë katër komponentë kryesorë: nota mesatare, kualifikimi i mësuesve, gjuha e huaj dhe kreditet. Pas vlerësimit me pikë të dosjes, mësuesit e rinj apo ata që duan të ndryshojnë vendin e punës duhet t'i nështrohen testit informatizuar, datat e së cilit caktohen nga qendra e shërbimeve arsimore. Testimi do të zhvillohet në qendrën e shërbimeve arsimore me kalendar të miratuar nga qendra e shërbimeve arsimore. Testimi është i informatizuar, do të thotë që bëhet elektronik, bëhet përballë kompjuterit. Kandidatët i marrin përgjigjet në moment me njëherë përfundim të testit. Në bazë të pikëve të dosjes dhe testit bëhet renditja në portal. Përgjegjësi i sektorit të burimeve njerëzore në Ministrinë e Arsimit, Shkëlqim Alkaj, thotë se kandidatët duhet të tregohen të sakt me adresën elektronike, pasi për mesaj do të njoftohen për vendet vakante. Vendet e punës me njëherë publikohen në faqen zyrtare të zyrës vendore, në faqen zyrtare të rajonit dhe drejtorisë përgjithshme dhe në portalin Mësues për Shqipërinë. Njoftimi kandidatëve u shkon sipas radhës me postë elektronike. Prej 5 vitesh mësuesit emërohen përmes portalit duke evituar kontaktet me drejtorinë arsimore. Përmes tij, vitin e kaluar janë punësuar rreth 1700 mësues. Menjëherë sapo krijohet një vend i lirë pune, ai që renditet i pari nënshkruan edhe kontratën.